Bu, bre. O, Halil. O, ku, ku, ku. Që bo, tu shëron. O, jo, budall, o, budall, e që të këshyre, për po thët. Nga mirë. Hapi vesht. Nga mirë. Lola, lula, lola, lula, që, kukolla, që, shpulla, shkëllëp. Jo, budall. Prit, Halil. Për po thët. Um, zotri Zoj, edhe zonja uh, Halil. Halil, po, po thët, uh, unë jam ai herifi që mi keni paret e fajdës borxh. Kush? Në ne, ai herifi. Kush është herifi mër? Po, tash s'pe di, qështu me hë e pas ka shkru. Prit, po, tani po thët, nëse ju mu nuk mi ktheni paret, deri sot në orën, e, e, ora, Halil, me dy numra sa i bjen? Me dy numra, prit, se unë po du me lexu, me dy numra, njëshi edhe gjoshi. Po. Po qysh thuhet? 16. Deri në orën 16, atëherë unë do të vi tek shtëpia juaj me kallashnikov, me tank, qështu po thot. Një, okej. Edhe po thot, e, ose, ose ju çoj në polici edhe i kallzoj që keni vjedh. Në unë, Te ai dukagjia. ku, ku? Po, edhe po thot, plus, plus, ja keni do pare tjera shokit tem borxh. Ku, ku, plus, Po, plus, po, thot, a? Po, plus, plus, dy plusa janë. Tushin e pas ka po që tonë, Plus, plus, tha i keni shokit tem borxh, por, e tha, as atina nuk ja keni dhonë, tha, unë po flas në emër tem edhe në emër të shokit tem, për paret që mi keni borxh mu edhe shokit tem për me na dhonë paret mu edhe shokit tem. Që ka që gold, po thu që Po. më që këtë mesazh, a? Po. O, Halil kuku për neve. A thu bëne tushi e pas ka po që zeza? Jo, Halil tushi, jo, valla, Halil, nga mirë, se ti je pak budall, që Po, unë jam je, pak pak ma e po. meqme se ti, mu Pak kejt po. më kanë thonë që ti je ma e meqme se Halili. Kejt, kejt këta këshit më kanë thonë. Meshkujt është fjala, se femnat nuk më thonë se ma kanë inatin, gjithë thonë Halili është ma i mirë se ti. Kuku, o budall, Që kje po jo? me në pak, kena hi fojde. Halil, edhe që të në katën tonin, s'kena lonë njerit pa i morë borxh. Her vu, her vaj, her pore, her asi, her kësi. Plus, plus, Tha, me keni 6 kila sheqer borxh, ai me... Plus, Me plus, tjerë, me aj i zadrugës e din fix se kina vjedh, se më ka thonë i ditë më ka që smes. Tha Zoj, tha hajt, për ta kam hatrin, tha më tjera herë, tha më sarro që kena kamera, tha se u myta të të kallëzu që kena kamera, tha po s'po më ngër, apet tha po vjen, po vjedh. Tha ani, tha unë e të duhet, respektoje, tha si Zoj, kështu tha më jo, tha ditë në qëtë pikë, u të nervozu, më qiti jashtë i torës, veç më ka puth në faqe edhe më qiti jashtë torës. Më ka puth kështu dhe me. A, është blok. Po. Zoj. Halil i kena këtë njerëzve por e Keshina- bërë. Ek be ti! Edhe Halil që e keqja, as ti, as unë, as ne, as ju, as ata, as ato, nuk janë të punu. Jo. Si jena të punu, Shumë Halil, vërtet. kur gjoj, veç jena të nejtë të në shpi, të nejtë, të nejtë, veç që këtë penzioni tushit, jo, po i joni, i tushit që këtë bashkë që e kena, Sociali. pak që këtë që për animon, po edhe ato për na merr rryma. Zoj. Ku janë rryma? Ku a uji? Ku a bërllogi? Ku a ushqimi? Nena, bërllogin e kem të dera. Po ku mi pagu, mi pagu, ku mi morë për mi pagu. A, Posh allojna të dera, e len bërllogina. O, e rryma qa një është, a? Rryma është ene që knej, O, edhe lidhet bander që të rreth e rreth e ka, o, dhe një kobëll që atje, edhe hen bander, A, po, bandere a. e lëshon të poshtë, të poshtë, në gjetë edhe përpjetë, përpjetë të trafa. o, po, a. Ja, Halil se pas na ditë. Më Zoj. fal, nani po himeno, nëse e kryta. Zoj, zoj, ke që kena punë, O, na u kanë gjuhë bëshlia në qafë, o, po, vetë sa e lexova një mesazh. shka tha? Kuku për ty, tha që s'mi bjen paret deri në ora 16. Për një mea, Po. ku, kur ta qaj? Tha, O, Halil edhe mu më ka shkru dikush. Në dritare me gjumë me shigjet. Për një mea, shigjet në zemër, a. Me shigjet në zemër. O, ku, ku. Tha, Ty e mu. Ty edhe mu. Për një mea. Po. Zoj, tash nuk është vakti me kukot. Halil e kam një Ngam, ide. nuk është vakti me kukot. A e Duhet me shefën gjetë. tushin? Po, me edhe me shit nuk po jepin, shem njoni me dha 40 herë edhe një zagar. Ty mi nuk ja vlen. Tjetri me dha 6 pula, Jo be pula, Si ja vlen. pula. si ja vlen. Zoj, O Halil, a Nuk din është edhe momenti kanë e me kum po një kukot. dit. He. A din. kena lidhë zastavën kerrin që ja kena marrë atij. A pe din? Ka njek për mas. Oj, kudër, ma baj, kema ka PLD, e kenë për mas. Po veç ta kum desh si vanda, fu, fu, Hop. tu e desha, edhe ma baj këtë ke, ku i ki vot? Thësha, qysh më i mu, thu, po më thu ku i ki vot, thësha, po pul po dokna, pul po dokna, ona tha, jo, tha nuk po më dokësh pul, tha po i kena pas muhabetet ndrysh, thash, ja ti me mua asnjëherë s'ke pul, thash ti te unë asnjëherë s'je kon ex, thash s'je kon ex i jem kurr. Po, edhe tha tani, po, edhe më tha, tani, tha vot ku janë. Po, thash janë te pula. Thash ku janë pula, thash edhe në Zadruk, ki plot. Thash ku dush në çfarë Zadruke, në dash të madhe, dash të vogël, shko thash, ki, ki vo. Thash pse po vjen te unë mi lyp vot, tha, po qashtu tha i kena ndru po. kryt e kerrit, tha me kryt e vos. Po shumë e vërtet. Po qashtu më tha kryt për kryt, tha i kena ndru. Zoj. Thash hajt se të vim, të vim. Keq, keq i paskum punë. Keq, valla Halil. Qyre. Fukara, di qysh. Po ti ty me që të merr menja ty, po. Valla Halil, mu menja kërë qysh s'po më merr, di qysh jem lodhën e çdo sen unë tu e menu, me në për shpi, me në për punë, me në për buk, me në për, për çdo sen unë. Unë jom lodh mo, jom lodh, nuk po moj mo Halil, nuk po moj. Ta kisha ditë që jeta ka mu konë qikaq e vështirë për mu e ty, asnjëherë s'do t'ishim bashkuar. Shumë e vërtet. Kurr, Ty të kisha thonë kap vllo martohu me një pasanik e atje, edhe unë i kisha thonë vetit kap motra jem martohu me një pasanik që atje, edhe hec, po dhe. Po ti me s'po di, ja, sa po nën, mo, mo u luhet, mo, a di sistemi nervor u luhet, nuk ta përballon mo ty me shku atë me punu ndërtim, me punu me rrymë, me punu me struj. Me punu për shembull me Pasha zotin. Zoja është e kthjellët. Me punu me struj, nuk po, nuk nuk ban se të zën rryma. Po, Halil, e kam një pyetje për ty. Po. Kur kemi jetu te shtëpia jote atje në atë katunin tjetër, a të kujtohet? Çka kena punu? Gjithçka valla. A kum punu me bogla. I merrsha boglat i tersha n'dill i shitsha në qytet për dekore të shpijave. Bogël dekore të shpijave. Po se u bëjke si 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 Po dhe po po. Veç e tersha n'dilli. Po. A kum punu me hitha. Po. I tu bëjsha hitha të shitsha n'pazar. Halil be punë kështu taman punë punë. Po ndërtim kum punu, kum qit shpia. Tjetër. Gjashtë shpia i kena maru. Tjetër Halil. Pesë janë rrëzu, një u met edhe aty s'rrin kërkush. Po mirë, bravo. Po më pëlqen. Tjetër. Kena punu me lloj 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 pune vallaj, arat, kena punu nëpër taksi, kena punu nëpër... Ç'të rre? Ç'të më nejtë, jo, ç'të më rre, s'kam kush ka jo ne. Qato që e thove? Çka thove? Bogla kena terë. Tjetrën be Halil? Hitha. O Halil be tjetrën që e thove? Shpia një gjosht. Taksi be Halil, taksi, po. taksi, a kena punu taksi bashk. U, po, vallahi. E Halil e kena tash kerrin mujna me punu me taksi. U, po, pasha zotin. Qa po duket ideja? Atëherë me tartaqe dhe... A e ki zojën e meçme? Që që të për ta përngjehi. Për sa kohë mujna mi, mi la borxhet krejt? Për një ditë. Me taksi po thua, po. jo me ditë për ashtu me njëherë zoj. Me njëherë, me njëherë, hajde, ja s'po hupëm kohë. E tushin more djalin në shkollë. Tushit ka të shkujna në shkollë, ose si të se s'na shej këtu, ai menjëherë tushi e din. Hajde se ty me s'janin e tina. Ai është djali babs, ose koli babs. T'ja thirri, hajde hesti t'ja thirri. Një pyetje. A të bëna une vum vum. Jo zuj. A po do mi lo borxhet apo do mu myt? Po do mu myt, jo, jo mi lo borxhet. Mi lo borxhet deri anë na olo. Mi lo borxhet se mos mi lo borxhet, na mysin ata për borxhe. Shuj. Shkojmë në kerr. Edhe kallzoj kerrit ku jem tu shku. Okej. O, përshëndetje. Si e zonja kujdestare. Shpirti ju në zastav. Mirë. A ka mundësi të lajmërosh tushin që ne nuk gjindemi në shtëpi, jemi në punë, të hungsha zemrën, të hungsha. Që nuk është tushin në klasë. Mos ma lëndo shpirtin. O, ta hungsha këtë zonë mirë. Hajt, u kry. Halil! Në rregull, mësuese. Që kam tha, mëre? E, e kryva punën me tushin. Hajde! Erdha! Që kam tha, mëre, ty se mora vesh, se ma habiti me atë. Halil, ku janë çelësat? Ti i ki, zuj. Jo valloj, Halil nuk i kam. Qu, zuj? Që Halil e kam një lul për ty. Një lul për mu. Për ty. Aja, s'janë çelësat për i me e kia? Valloj, Halil jo. Mos rrej, bre. Pasha ty e pasha mu nuk janë. Halil s'pas këti pasqyre, a? Jo, zuja, po që është me dola nena, që e të bo, zuj? Ja, vëlla, se s'po më pëlqen, pa pasqyre, diqysh... Dela nena, zuj. E shka tha mësusja për tushin? Mirë, tha unë tushi. Po, a? Po. A i kish kalu gripi? O ti budoll, shka tha kështu, që shka i thove ti? E ajo shka të tha? Tha, zuja, që është fola e bani zujës. Po, shallojnë për një me, a që ka që shumë po mdoj, kam mësusja tushit a. Ule të pusht, nese, tyt tyt. Ha, bre, Halil. E, moj zuj, moj zuj. A di Halil që shumë do këtë vetja ku ty bin kërë. E, A si zoje e ronë. e. Ambulanca! Ku tushe? Qka tushe e ljup? Ambulanca! Pa një qka thujnë që është ambulanca? Ku tushe? Po qka ka lidhje më në budolla e thirë? E, Halil, o Halil, a nolësh blena kumpira, patligjona, speca, kastraveca dhe do molla, rrush. Masit punojna, masit punojna, do t'i blem Për një që me tjeta, Halil. Po, zuj. Edhe Halil për du një pije energjike. Edhe unë e valla dy i kësha biqë. Su falloj. Ka dalë për në ashtin pemë. Po të kalzej, ja kisha pi, unë e pije energjike, ja nuk ish dolë birë në unë që kish pi ma shumë zore. Po s'po kam pare. Ka po shkujna mëre? Qani, qani Halil, këne, ani bo taman biznise. Ka, po thu që vjen era pare. Qkne, Që këne? qkne, qkne, ma shumë për, për më do këtë era e, e milionit është qknena. Era milionat Po. që këne, ja, a, në zuj. Tani e bilionit është në djath, Po, e, e trilionit është në djath, e bilionit është në shmajt. ka trilioni po shkujna. Ka trilioni, okej. A A ko 4 lion? Ka trilioni, 5 trilioni, A 6 ko? trilioni, po 7 trilioni, Për një me. 8 trilioni, e, Mm, ka, ka, Halil, 9 ku shiko ato? trilioni. Si ka kërkosh? Na jena të një trilioni. Na i kena një trilion, A e? i kena një trilion? Po, që si kena. Kejt i kanë. E, më bodoll, më bodoll. Halil, pse s'po ma lem pak me vozit, bre? Ju bre zuj se s'kërkosh hyp. Haj, be, Halil, që se jam të të lut ty, be, kërkan që ka shumë se kom lut. Veç ty po të luti që shto. Zuj, He, ku po thu bre që rrinë taksit knej? e, te taksi gjia. Te taksigjia? Po, A ne po shkojmë tani ka taksigjia? ani, Halil, futja drejt. Drejt, a? Po, nashta. Që është nashta zoja e dina se dina i zuj. Po. Ku? Mm, Majtas. Majtas. Që të majtas? Që të majtas, ku mund me hyp që të majtas budall? Po i që knena të poshtë. Që Halil far flamuri mirë. Po, qëre. Kuqezi e kam flamurin, kuqezi e zëri surin, kuqezi e këto të jon, kuqezi e nënën tonë. Bravo! Shqipni etnike. Shqipni etnike! Shqipni etnike! Shqipni që, Halil, ku ja kanë qitë flamurin, a pëshe? Halil, he, Halil. Po ma merr menja që kena me pas punë. Shoqa. Shoqa ke. Po ma merr menja që kena me pas punë shumë. Po. Arsyeja është se kjerë jonë është më i miri. Po. Dhe na hypit. Po, vëlla Halil. Edhe që e që që këm stelis me Po, lula. Me, me lula, me Po. guraleca. Po, që e farë gure me ta mshu me këto në kry, Ta çoj dhamt kry. në tokë t'i qetë. Qashtu. Në kry, me ta mshu dhamt në tokë t'i Qashtu, qetë. Po maskare me Po. tros syrin të sërë. Halil, tash ku ka llugë, ku është ma llugë ti? U, Halil, a Qa të shkujna në stacion të autobusave. Me punu si autobusa? Jo, Halil, me nejt, mja morë punën kejtve aty ne. Autobusava? Po. Po shkujna për gjoj. Me po për shembull një kohë jemi thonë kush është për qytë ven, edhe me orë kejt për qatë ven. Apo kupton? Tash po shkojnë në pizo në pozicion temin. Dolin, okej. Edhe që ato një pres të gjithë. Në orë e ke. Po, Halil. A do ta shkruj jashtë me të zezë, S'ka nevoj, taksiqia. s'ka nevoj. Ti del jashtë për të tajë taksigjia. Hajde taksi, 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 Hajde, taksi, ku janë taksigjia. donet? S'ku kanë donet. Hajde taksi, taksi. taksi, taksi, për ku doni ju, ku doni, Prishtinë, Prizren, Fushë Kosovë, qa ko tjetër? Fushë Kosovë? Plus ka muzik live. Po. A cilën kongë pe knon? Taksigjia, hajde taksigjia, taksixhi, taksixhi. Bën, zëj. Zëj, se të ardhë kush, hec. Ju, halel, a shkojna blina bukë? Me qka? Mm. A kena punu për me ble buka? Se më shkojnë nerva në dërë zotin. Halel, po ju mëndu edhe diqysh sa herë të vi qëtë në qytet, gjithë më hot buka. Si të mos Halil që shumë hot një pyc. I desë ki. Halil, a din shko që knej? Që knej, ecin gjinja, që da dhash dolin atje, ja nisin pe atje që thash ecin, po. pa lullën kur të vinë këtë direkt, direkt në taksi. Ide e mirë, valla Halil. Unë e Halil kom menu që janë kështu për vorre. E, këtush! Ja, bëjnë si mes... Që që këtush? Qa kjo më dollë? Nuk e di, Halil. Mu para ftyru djali, o Halil, po tutna që ajo ambulancë, se ka pos djali. E ku ku po ju për për spat ambulancë. Mirë, mos më koj tash më. Blema një qepë, sani. Koj, vallai se s'kam parë. Ani, hajde që ta blej, hajde që ta blej. A si të sende, a din që janë kështu si kukurdhia. Po, po, që si si kukurdhia, kam Po, ta blej. që si blema një. Halil, qëre, unë po dal po voziti, po baj kishë unë po voziti, se kur të më shohin që jam Hajde. unë e femën, vinë ma shumë, Hajde, hajde. meshkujt. Edhe e, pagujnë ma shumë Halil meshkujt. Po, po, me konë që vinë, ves mjafton për ne. Vinë, vinë. Vinë, hamamin e hyrës. Up. Ku, ku. Ha, zuj. A? Ha, Ja, kur gjo. thash. Ja, Halil sen. Budall. Po më rëzën. Pela. Zuj, E, forget që ky biznesi yt dështej. jo, Halil, jo. Asnjëherë bizniset e mia nuk dështojnë dhe nuk do të dështojnë dhe s'kanë për të dështuar. Ja da dështej, zuj. Jo, valla, Halil. S'ka, zuj, a pishe? O, Halil, Ha. Ja prishe sfirinën. pse? I ke prish. Ja ke prish sfirinën, zuj. Për një mea. Po shkojnë E qysh i thirrëm tash? Nga. He, Po shkojnë dhe që djetë që ku ka i nevejture. a një blema një chips. Ani edhe këqyre që muj me gjetë në cent të bleni që... Ani, Kire që që? ani, Halil. Ama dhe e s'kirin. Po boni, boni. Po? Erë dikush me hypë në kerë, mos e që kërkon. Jo, mëre A u më kry? stanin, po. E. Hajde. A, gune! Lema se soko një, o ti djorë. A, gune, gune! A që e ke rriu Shë ka ly baba jam këtu më më ardhë. Ja pas ka fut nona gjomë. Ej, kot, vek më pi gjomin, po ma ban gjomin i breca, e kum shikirin posh një zët. Oj, non! Shë ki ly marrë këtu? Përshëndetje, ne jemi taksista, për ku jeni për dëshiruar, për të shkuar? Oj, non, të ushë jam. Ku i keni me shku, s'ko taksi këtu jam, hec syp, ku po do me shku, 10 Qiky, euro, qiky, 15 qiky, qiky euro. do me shku dikon. Hajde, ulu, hec syp për mas. Vjera përpara, hip. Hajde përpara, hyp ti përpara. Edhe una? Po, po, 10 ti, prit sa më ka thonë Halile. 50 cent ti, 50 cent ti. E ku shkoj baba? Ka shku deri në dhejtore këpatil. Ka pa të ndërtura, ka pa tillë tash. Edhe më ma blin chips. Chips më ma Hajde blin. unë s'po i vres babën tani vina pash. Mes mas gatë muhabetin tush për thëmë quhet në kerë për një minut. A i të morë vesh? Më së të se na që shtë fullëm, më stanin. Ne vetore shkoj baba? Po, Hajde, niso. Hop, ala! hajde taksi, taksi, me që truk keti quna në shpi. Non! Pse me shpenzu nafta lidhje? Që e halit kanë ta kumpru? Jo be kë, që? Hej, hej, Bob. Përshëndetje. A pe njeh? Për ka është kë? është djali atina Halilit edhe asoj Zojës. Po. Po. Ani dhe mirë. Ku ki me shku era në u? Në mamush. Në mush? Po. E ti era? Kanë mëre me ta mush! A po, kjo e shoki gjeneratës, shoki klasës, që kjo. Po e ti ku ki me shku? E o ke me mua? Ti? A të vëziti unë e ti qoj të në zdi. Apo, apo i që dejtë Po. në zdi? Hajt. Qëra të lonë të zdish. Hajde. Nëse dejtë në zdi, edhe i kthen knena. De ku di, Ha? de ku di. Dej ku dish? Okej, Halil. Hajt. A Halil a për ma nreq? Ka me të ndreq. Kirën. Që ki me ndreq e gjë? Tom? A ti që unë e dejtë atje ku në zdi? Jo, unë e piqoj. Ani hajt. Hajt. Pe nuk, pe nuk ku ku, që të Bob. Ta ndreq ta qes, në vi. Ku, jo për që shtë qoj e kejt ti. S'po du hiç s'ka me orë që. Hiç s'ka me orë që të ka me nej. Bob, qëto e kam Me shok zoj. të klasës. Me zë! E, Po, a, a duhet me punua mikrokere të burë? Halil a e morëm qëto? Ku mi quaj një? Me shit. Hajt, hajt. Pritë mëre! Ku po shkon? Hej! Pritë mëre, ku je të shku? Po zëj. He, A po dojna me punu, as po dojna me po, Halil, ju hec. Qa ki? Po Po du... le të hec. Po, Se a kenë fëmija tona? Jo, da i për tani. A, a tjetëri... Jo, valla, Halil, tushi s'është i A shok i yte. këtira Ah, jeti? në klas. E kam. Klos? A po bini cigare? O, u, e po veta. Era, a? Kallzoj drejt, kallzoj Bob zajt. Ani, ani. Kallzoj E Bob robi zajt. apo pështjell një robi? Po, marr. Hajde, po dili veç pak ja. Po, po. Shko thash keq, bre. Po mi shkrynë dimijat, porët. Dili ti Anina se pëtik. Je, s'ko ku ikaj. Porët. Këshur më hopin, unë e ta nëzo me herë. Unë jam, e. Pore. Porët. Djali, uj marr jam. A, kë- më falë. Porët! Hajde, bukurë, shiko. Ej, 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 ta, ej, Porët. Që ti porët. Që po të andin? Që ti mëre porët? Ljarë. Mshoj, mshoj, se më Jam, jam e më shumë us bën herë, që... Se djali do të mu bo edukativu, arsimor, shkencor. Okej, ba. Ajo, ajo za vetëm me kerr. Ajo hyp që aty. Që aty e di Ajo që të. veti që kjo gru tha ku po të me shku, s'di. S'di. Ajo pronën dhe që të. Po, dhe ku s'di. Porët, Je, se di unë. porët. A, se unë se di ku i kam porët. S'kam pore, marr unë. Ma keni hargju një rezervor me naft. Ej, A ka nafta benzin? Ti vjen me neve, pro. Mu bo ma e sqaruni një litër Me benzin. neve atje. Po, se, se le Bob, se dënimi ko ma i madh që ky është për ty. E kish Bobën e rrezikshëm, Bob. Notën ky port shumë për të kallzoj. S'ko ma keq se me flejt me to. Po, valla. Mu më ka por nona në mbledhje të prindve. Po. E den ky se në klasë u kon. Klasë me Tu vot, shoq. E di që që të ma bet. Shoq apet, a? Po. Se se për je porët. S'ka marr pore ky. Ani Keni ti pore? bere. Ju ju jeni të punu, i keni pore. Beri porët. Keni mrena. A i ki porët ti? Keni Jo. mrena, Si edhe- ki as ti porët, a? I qej, i qej, Mm, po, ku pëqen? i qej unë e dikon këta. Bani vinksa. Vinksa kam i Po, vinksa bani. Qëre djere. E ku të i qua Halil? Se be Halil po bosh që ka që rep. Qytë se që ka që rep. Po, dhe veç po ma më shën. Non stop. Sërë misterisht, ka momit mi ke gjithë. Këta as nuk po din ku shkojnë, as një cent nuk e kanë gjep. Unë nuk i gjeta, këta erdhën vetë, ma, ma botën hajde. Be, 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 ti kështu. Mas ma prek gjomin, mu ma bë me gishta! Lek ti ho. O, o, Le, le, po, o, po ma ban! Bë, do të me thonë, që? Që shtë borxhet nuk lahen. Me taksi të punu nuk lahen borxhet. E qysh do të mi lo? Ku, ku farë budallice, që s'm ka ro mëre ma herët, man. Me vari keni do me zë sot, pak një, një qetë, ujtë në nxehtë, vëshke, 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 kejt faktura vju hina. Lohët. Tosh, më shile derën veç pak nonës, se nona të shku me të ble akullura. Halil, ruma shpinën. Ktheu kështu. Mos ta ka se të shpinën, oj. Ma shumë me plisin. Ku ku që të plisin, që të... Nuk ban plisi me të ronë tokë, Halil. Zaru shpinën një dhe kur ma thonë se duhet të kumru shpinën. A mos është tu na po me i kushi? Veç preka ose S'ka ka. Desht, ideja dështu në kitë. Ideja dështu në Po nuk, nuk e po Ideja tonë, dështu në kitë. nuk, nuk e po tonë që... Ideja mshte. Halil, Lese mshtere. Kune miro. E budolla. pse? Kjerë po, edhe shpin mi shit nuk ne qetë, po u budoll. S'ko gole. Mëre po kom shpin. Halil, be, plus ku ka bimi ve. Janë gjepër të që bim ve. Hajde. Hajde budoll, hajde se se ki kryqi për BMW, ti e ki kryqi për zastav. He, gjuj. He, gjuj, si e për BMW ti? Nuk u gëzu mu shkru. Po nuk u gëzu mu shkrua, pëse, nuk u shkru mu gëzua, budoll. Qa si te? A pishe ku mi karot tabela? Ku keni me shku o bat? Nuk e di, bre. Bu, tha ju në Prishtinë. Hajde në Prishtinë, Prishtinë. He, që unë s'ka me ardh. Ka me dal me hup. Ja, po ne heq. Mos shka. Në Prishtinë po shkoj. Shko në Prishtinë. Qyre derën? Qyre derën?